izolohet avioni me 300 pasagjerë në karantinë ose kthehuni në Itali. Një avion i linjës ajrore Alitalia me rreth 300 pasagjerë në bord është bllokuar nga autoritetet e ishullit Mauritius pasi ka zbritur në tokë. Mediat italiane raportuan se pasagjerët në bordin e avionit nuk u lejuan të zbresin, duke i treguar se duhet të pranojnë të futen në karantinë për disa kohë ose të kthehen direkt mbrapsht për në Itali pas zbritur fare.